Në qytetin e Elbasanit po zhvillohet kampionati kombëtar i ping-pongut për të rritur në kategorinë meshkuj dhe femra, një nga aktivitetet më të rëndësishme sportive të këtij sporti në vend. Në këtë kampionat marrin pjesë afro 13 ekipe nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, ndërsa 10 sportistë dhe sportiste po garojnë për titull kampion në disiplinat individuale dhe ekipore. Presidenti i Federatës Shqiptare të ping-pongut, Krenar Dila, u shpreh se ky kampionat është një tregues i rritjes së nivelit të ping-pongut shqiptar dhe i angazhimit të vazhdueshëm për zhvillimin e talenteve të reja dhe forcimin e klubeve sportive në mbar vendin. Kampionati kombëtar i të rriturve ekipore, sot përcaktohet ekipi fitues kombëtar për gjithë Shqipërinë. Nga viti i kaluar në këtë vit kemi 2 ekipe më shumë pjesëmarrëse. Janë 13 ekipe gjithsej, vitin e kaluar ka qenë 11 ekipe. Kemi rikthimin e ekipit Skënderbeut pas shumë vitesh, me ekip shumë të fortë, pretendues për fitore. Nëse ne çdo vit shtojmë nga 2 ekipe, kjo do të thotë që ping-pongu po ecën në rrugë të dhura. Jo pak i rëndësishëm është dhe kampionati individual, në të cilën zhvillohet në qershor, aty ku përcaktohen fituesit dhe pjesëmarrësit e ekipit kombëtar në Ballkaniada dhe pas shumë kohësh në vitin tjetër do kemi dhe pjesëmarrje në eliminatore europiane dhe botërore që i ka munguar Shqipërisë për mungesë të fondeve apo problematikave të ndryshme. Rikthimi i eliminatorëve për pjesëmarrjen europiane dhe botëror, kjo i bën lojtarët tanë që të jenë të ndeshme lojtarë më të fortë, të rrisin nivelin e tyre. Ky aktivitet sportiv po shërben jo vetëm si një garë për titujt kombëtar, por edhe si një mundësi për promovimin e ping-pongut dhe afrimin e të rinjve me këtë sport. Organizatorët shprehen optimist se kampionati do të ndikojë pozitivisht në rritjen e interesit dhe zhvillimin e mëtejshëm të ping-pongut në Shqipëri.